sepse ka dy modelet politik. Ke modelin e vendeve kryesore të Europës, ku kryetarët e partive menaxhojnë pushtetet ndryshme dhe balancat ndryshme politike brenda partive. Dhe është modeli amerikan ku presidenti del me ekipin e tij mund të marrë edhe vllajin si John Kennedy, po humbi ikën. Ne po shkojmë drejt sistemit amerikan vetëm se nuk e zbatojmë sistemin amerikan. Vetëm të s'kan vllajin, po ka njerëz. Ka një gjë interesante për listën e lëshës se kemi kap asnjëri. Me çfarë folën për dietrat? Nga çadra, me që Lulzim Basha thot vazhdimisht që listën e caktoi çadra. Nga çadra ditëve të tëta kur bëhej mbledhja kur parlamentar nga që bojkotonin, Salim Berisha i ka bërë thirrje studentëve. Kujdes, studentëve. Ikni nga Universitetin e Xhmije Hoxhës, sepse Universitetin e Qirit, pasi ajo është universitet politik, ideologjik dhe vetëm universitet nuk është. Çfarë ndodhi me listat e reja? Pasi Basha u kujdes për të pastruar dhe jo për të zgjedhur, dhe ka harxhuar kohën deri në 12-15 ditë së premte vetëm duke pastruar, në momentin e fundit kur i duaj futi dorën të shkojë mori ke Institutin e Xhmije Hoxhës sipas Salim Berishës. Pra, ka. Po mbaje kosën për. Po, do ka një përplasje reale ndërmjet atyre çfarë ka deklaruar Berisha. Po, ka recili që ka folur në çadër hapur. Dorë aty e futet. Mi pra, duhet më çfarë ka thënë? Se merr si përballet Berishës ti, atë ka thënë vetë. Orë në politikë nuk ka rëndësi deklarata akti zotëri. Po se ti thua që e mori aty për të rënë Berishës. Ndërkohë që ai ka thënë një gjë vetë. Duhet më kujt për të rënë kujt apo jo? Dorë në futi aty. Kë ka marrë ti? Duke vëlluar që nga avokatët të ketë çaj bën asaj, apo bëhet nga zotësia që ka. Ja, një sekond, nxir pak vetë.